Shtëpia Muze Presidentit Woodrow Wilson, i vetmi muze presidencial në Washington, në bashkëpunim me Komisionin Federal për Trashëgimin Kulturore dhe me Ambasadën Shqiptare në Shtetet e Bashkuara, dha mbrëmje një pritje për kryeministin e Shqipërisë Sali Berisha. Kolegu ynë Asitu Lushi e ndoqi nga afër këtë zhvillim. Kjo veprimtari kulturore u zhvillua për të ritheksuar lidhjet historike midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Të pranishëm ishin zyrtar amerikan, një numër shqiptar amerikanësh dhe diplomat përfshi ambasadorin amerikan në Tiranë Aleksander Arvizu. Të dy palët falënderuan njëra tjetrën për kontributin e ndërsjell në forcimin e marrëdhënieve dhe miqësisë midis dy vendeve dhe popujve. Warren Miller është kryetar i Komisionit të Shteteve të Bashkuara për ruajtjen e trashëgimisë amerikane jashtë vendit, agjenci qeveritare ngarkuar për të ndihmuar në mbrojtjen dhe ruajtjen e përmendoreve, objekteve historike dhe pasurive të tjera amerikane në Evropën qendrore dhe lindore. Komisioneri Miller vlerësoi ndihmën e jashtëzakonshme të popullit shqiptar për mbrojtjen e brendve gjatë luftës së dytë botërore, si dhe falenderoi veçanërisht kryeministin Sali Berisha për përkrahjen e propozimit për krijimin e një qendre holokaustit në Shqipëri, ku njerëzit mblidhen për të përkujtuar viktimat e holokaustit dhe aktin heroik dhe human të shqiptarëve në mbrojtjet e brendve gjatë luftës së dytë botërore. Me angazhimin e drejtë për drejtë të kryeministit Sali Berisha, tha zoti Miller, kjo qendër pritet të përurohet këtë vit, i cili përkon me 100 vjetorin pavarësisë së Shqipërisë. For all of these efforts, I am pleased to present on behalf of the United States government. Në emër të qeverisë amerikane dhe të komisionit që unë kryesoj, e nderoj kryeministin shqiptar për kontributin e jashtëzakonshëm për çuarjen përpara të kauzës në përkujtim të Holokaustit dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore të shtetësve amerikane në Shqipëri. Pritja u organizua jo rastësisht në shtëpinë muze të presidentit Woodrow Wilson, që është presidenti 28 i Amerikës dhe mbrojtës i parë i Shqipërisë, që hodhi poshtë planin e Versailles për coptimin e vendit më njëherë pas luftës së parë botërore. Unë erdha këtu për të vizituar këtë shtëpi, por erdha këtu në këtë vend ku jam i bindur që sot me mua do donin të ishin të gjithë shqiptarët, për të shprehur nderimin e madh ndaj këtij burri, ndaj këtij vendi, që luaj një rol përcaktues në hedhjen poshtë të atyre projekteve që synonin të linin shqiptarët pa shtetin e tyre. Historia fakton se ai ishte një vendim gjenial. Shqipëria sot është antare e NATO-s. Dhe një popull që ruan në shpirt dhe në zemër ndjejat më miqësore ndaj kombit amerikan dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Besosh plotësisht se ato vendime kanë bërë që kjo dashuri të interiorizohet jashtë kamerëve, por kur un kam parë atë shpërthimin, eksplozionin e jashtëzakonshëm në mitingun e James Baker të një populli që 50 vjet çdo ditë ishte goditur në veshët e tij me një propagandë nga më koprolaliket kundër këtij vendi, atër i kam thënë vetes se kjo është një diçka shumë e brendshme e shqiptarëve dhe shqiptarët kanë shumë të drejtë. Kryeministri Berisha erdhi në këtë shtëpi muze të presidentit Wilson pas një takimi pune me sekretaren e shtetit Hillary Clinton në departamentin e shtetit. Pas një takimi shumë të mirë që pata me një mike të madhe, të shqyrë të kombit shqiptar, një nga miket më të mëdhaja që kemi ne sot, erdha dhe këtu në këtë shtëpi, dhe ky është viti i 100 vjetorit të pavarësisë, dhe shqiptarët janë 100 herë më njohës këtij vendi, këtij kombi, për të gjithë mbështetjen dhe rolin përcaktues që kanë patur në momente kritike për kombin tonë. Për shqiptarët e vitit 1919, tha kryeministri Berisha, presidenti Woodrow Wilson ishte një Bill Clinton i kohës sonë, shpëtuesi shqiptarëve të Kosovës. Astrid Lushi, Zëri Amerikës, Washington.